A, mirë, a menon ti që ka një opozitë fort besueshme se ky po të Nuk ka. Nuk ka. Atëherë, pra, atëherë ky po, është po ky që po është. Mrena opozitës ka njerëz, ka burra të mirë që ky popull po desh me i votu, i bën dhe më të fortë. Pse s'i voton ky popull? Po, po, Jam dakord me ty, ka. Po kjo pra është Shqipënia jonë. Ha? Pse ky popull se voton me interesa po, administrate, me interesa kush i ka bo? Ajo që i thotë që ndjekin Berishën mrapa. Po po po, po ndjekin, ndjekin dhe Edi Ramën mër burrë. Po pra kështu është. Pse ndjek Edi Rama, e ke pa ti se çfarë humori është ajo arti. Të që shef ti këto e, e ndigjojsha sot atje ishin Skrapari, tregote barcaleta aty në Dibër i tregote për gratë, e kupton ja, që kjo tallje me, me publikun që është poshtë. Thotë jo. Tallje pse? Se ai e dim fort mirë që ajo nuk është popull, ai atje. Po mirë tash. Thotë, ajo është thjesht një turmë atje që shkon mas Berihajt, mas ca prej frygës, ca prej hallit. Po, e s'ka nevojë vetëm qit kamera atje se di shofësh ka fytyra. Dasho, po, atëherë populli është turmë dhe jam dakord. Po jo, turmë, kombi jo turmë, nuk po, po them atëherë çfarë bëjmë? A ka njerëz, dalim prapë ke ajo, pse nuk po, ka njerëz fuqishëm po, që të bindin këtë popull? Po, elitat, ku janë elitat? Ore, po elitat, po pse? Ku janë mër dash ato elitat që dalin nëpër televizore të folin në intelektualet, në intelektualet, s'unë s'jam intelektual, unë jam njeri i lirë vëlla. Bëhet për i ditë ajo. Ajo fjala intelektuale o inflacion i madh. Bëhet, bëhet për i ditë kjo punë. Po 35 vjet mër dash. Po 35 vjet një gjeneratë. Po meqë ti thua Edi Rama tre mandate, ti ke 35 vjet që po mban një ish komunist. Ore, po një gjë mër një gjë. Një komunist që nuk ka ndryshuar, jo pse ka qenë komunist, po nuk ka ndryshuar bo dhe më keq. Edi Rama nuk ka tre mandate. Se ka 25 vjet. 25 vjet, po. Kryetari i bashkisë i kësaj, e kupton ti. Nuk është nga këto intelektualët që thu ti artistët që e lodh pushteti dhe e dorëzon. Jo mër ky. Ky lodh popullin e vetëm vetëm me e majt. Dhe përpara i sajoi dajren, tash i ka saju këtë tjetër. Bo gjetjet e veta. Bo gjetjet e veta, pra tash i thotë Europa. Kupton ti ajo ka gjetë narrativ. Se di ma do jetë Europa. Kupton ti, ku jetë, si do jetë. E bi unë, thotë ky. Po mos jetë ky, nuk vjen Europa. Vdes Europa, rrugës, na lo këtu, në Adriatik. Po që kjo, po kjo tallje me popullin tatë, mër burrë. Po, po gojë di unë, po ato le ta durojnë. Atëherë vim ke ajo shprehja e famshme çdo popull ka qeverinë që meriton. Atë ka. Ha? Atë ka. Me thënë drejt. Atëherë kot po, lodhmi. Atë ka. Atë që meritojmë. Po ne rrimë me shpresë që popujt dhe ndryshojnë. Edhe emancipohen. Edhe lodhen me qeleshen e vet. Mm -hmm. Kupto? Edhe unë uroj që ndryshojnë.